Bob Money vazhdon të jetë rruga më e shpejtë dhe më e favorshme për kredi. Përfitoni edhe ju duke klikuar në www.bob.ch. Japni fund kredive të shtrejta dhe përfitoni kredi online në Zvicër prej 4.9%. Mos harroni, vizitoni bob.ch ose thirrni në 0800 345 000. Bob Money, institucioni besueshëm financiar zvicran.